Frenohet emigrimi i nxënësve dhe i mësuesve në Dropull. Emigrimi i nxënësve dhe mësuesve në zonën minoriteti në Dropull, i cili ka qenë fenomen bizotrues në 8 vitet e fundit, këtë vit është ndërprerë totalisht. Në shkollat e minoritetit, ku ka patur mbi 2000 nxënës dhe 168 mësues para vitit 1990, në vitet e ikjes masive numri i nxënësve arriti në 520, kurse i mësuesve në 44. Trazirat e marsit 97 provokuan një ikje të re masive. Në shkollën e mesme të Dervishanit, që njihet si shkolla më e madhe në gjithë zonën e Dropullit, shumë klasa mbetën pas një nxënës. Kështu, për shembull, viti i tretë i kësaj shkolle nuk ka dhe sot e kësaj dite asnjë nxënës. Mirpo, çuditërisht, këtë vit të gjithë nxënësit që mbaruan klasën e katërt u regjistruan në klasën e 5, kurse ata që morën provimet e lirimit u regjistruan në shkollat e mesme. Këtë vit si asnjëherë tjetër gjatë këtyre 9 viteve klasat e parë të gjithë ciklit regjistrojnë nga 20 e më shumë nxënës për çdo klasë. Drejtori i shkollës së mesme në Dervishan, Telemak Konini, konfirmon për klan se këtë vit shkollor asnjë nxënës apo mësues nuk është larguar për në Greqi. Një gjë të tillë për klan e pohon dhe drejtori i drejtorisë së arsimit në Gjirokastër, Ersul Logo, i cili sqaron se tani ne kemi nevojë për më shumë mësues në zonat e tjera të rrethit, por jo për Dropullin.